Ja, ku kthehemi në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, në linjë të drejtë për drejtë me figurë, duhet kem tani Mimi Kodhelin. Madam Defense, thank you very much for coming on në program. You are more than welcome. Thank you for inviting me. Unë di që ti e ke filluar detyrën, pavarësisht se për arsye të pandemisë nuk je e lejuar të udhtosh, nuk kishte NATO e madhe një helikopter Chinook të të merrte ty në Tiranë? Është interesante dhe intriguese pozicioni im, sepse e para është një pozicion një niveli të konsiderueshëm të lartë dhe më duhet ta them se për Shqipërinë e vogël dhe për valencat Okay, kemi një largim të zërit, shpresojmë që ta rikthejmë. Për ata që nuk e din, zonja Kodheli ish ministre e mbrojtjes e Shqipërisë, është zgjedhur në një post dhe votuar natyrisht në asamblenë e përgjithshme të NATO-s. Është e vërtetë ajo që thotë që për një vend të vogël si Shqipëria dhe për valencat, po e vazhdoi unë mendimin e saj, duke patur parasysh që e njoh mënyrën e të menduarit të zonjës Kodheli, për lidhjet, për valencat midis njerëzve të rëndësishëm, shteteve të posaçme, momentit të vështirë që kaloi NATO në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe presidentin Trump dhe ndoshta përpjekje që do bëj Biden për ta rikthyer situatën ashtu siç ishte, zgjedhja e zonjës Kodheli në pozicionin e zëvendës presidentes së Asamblesë së NATO-s është e një domethënie shumë të madhe. Mimi, ja ku jemi. Unë vazhdova, dëgjohesh këlqyer, megjithatë unë vazhdova mendimin tënd, e kapa nga valenca dhe thash që për atë që ka ndodhur dhe pritet të ndodhë në rikthimin e NATO-s në situatën që ka patur më përpara, vendosja e një shqiptareje atje ka një rëndësi të veçantë. Këtë po thojë. Ka një rëndësi të veçantë për faktin e të qenit një shqiptar, për faktin e të qenit në një pozicion të lartë i cili i jep rëndësinë e duhur, zërin e duhur Shqipërisë, por i jep zërin e duhur rajonit, i jep zërin e duhur edhe fakti që është një grua zëvendës presidente dhe është hera e parë që zëvendës presidentët janë katër, sepse NATO-ja konsiderohet një organizëm shumë i madh politiko-ushtarak. Aq më tepër kur flasim për asambletë e vendeve parlamentare të NATO-s dhe kjo jep një ngjyrim tjetër drejtimit politik të asamblesë parlamentare të NATO-s që sot drejtohet nga kongresmeni Gary Connolly, i cili është një le të themi një politikan i shquar mbase ju them dhe një sekret të vogël, mik i ngushtë i presidentit të zgjedhur Biden. Mimi, që ti të marrësh një pozicion kaq të rëndësishëm, këtu i kthehem disa elementeve kur një tjetër deputete politikane ka marrë një post më të vogël, rajonal, atëre u kuptua qartë që nuk mund të merte një njeri, nuk mund të marë atë krasta një pozicion, në qofë se qeveria e ti nuk lobon. Ka lobuar, kryeministri Rama, që ti të marrë shtë pozicion? Jo, ka një tjetër procedurë mënyra se si zgjidhesh në këtë pozicion, edhe t'ju them të drejtën, kur presidenti i ri vjen në këtë pozicion, presidenti i Asamblesë Parlamentare të NATO-s, ose le të themi kryetari i grupimit parlamentar të vendeve NATO, kërkon të ketë zëvendësat e tij, stafin e tij dhe megjithëse ne kalojmë nëpërmjet një proces votimi brenda asamblesë, kërkesa e tij mbetet një gjë e cila vlerësohet, e cila konsiderohet. Dhe në këtë rast ka qenë këmbgulja e presidentit të sotëm Connolly për të pasur një ndër deputit e ti, vajset e ti, zëvëndësat e ti, pikërisht Mimi Kodheli. Pra, pozicioni nuk ka të bëj me lobimin e qeverisë për këtë pozicion. Ti ke qënë ministre e mbrojtjes. Shqipëria ka një ushtri në mos shumë të vogël, pa dyshim, ajo ushtri nuk është në gjendje në një konflikt të madh, e vetme, të mbroj popullin shqiptar. Kaq pak dihet. Shqipëria nuk ka armatime. Shqipëria i shkatroi ato armatime të cilat ishin dhe ashtu të vjetra. Ajo nuk ishte faj që ishin të vjetra, por nuk i mirëbajti. I futi për scrap,
Pra nuk ka tanke, nuk ka asgjë, nuk ka anije, nuk ka avion, nuk ka asgjë, si më thënë, në Shqipëria. Tani, nuk e bën pozicionin tënd pak kundërthënës në një sens, pra zëvendës, njëra nga zëvendëset e Asamblesë së NATO-s, të një vendi që nuk ka asnjë gjë për të cilin mund të jetë sadopak krenar në raport me luftën. Shqipëria ka shumë çka për të qenë krenar në raport me luftën. E para, Shqipëria ka një ushtri në numër të vogël, relativisht të vogël, por të përgatitur në nivelet që kërkon alianca. Ju siguroj që kur flitet për ruajtjen e kufive të Shqipërisë, të cilët janë te kufi NATO, Shqipëria nuk do të imbronte ato e vetme, sepse do të ishte alianca ajo që do të hynte në lojë në këtë rast. Ashtu siç alianca hyn në lojë edhe kur flitet për mbrojtjen e kufive të vendeve ballkanike që janë po aq të vogla dhe që kanë në kufi një vend i cili është vend hostil në raport me aleancën e Atlantikut Veriut. Ju jap një shembull duke krahasuar disa vende të vogla me një vend vogël si Shqipëria. Por Shqipëria nuk ka avion, por Shqipëria ka armatim modern, ka është larguar nga armatimi i vjetër, ashtu siç ju e thatë i famshëm Kalashnikov dhe gjithë armatimi i standardeve kinezo-ruse. Shqipëria ka djem shumë dhe vajza shumë të përgatitura. Shqipëria ka anije, sepse ruan kufit detar të saj. Shqipëria ka mjete lundrimi, ashtu siç ka dhe mjete që fluturojnë. Si mbas standardeve NATO. Shqiptarët fluturojnë në fakt, po jo me, nuk më rezultojnë që fluturojnë me aviona. Do të thënë, sidomos ata që janë pushtet fluturojnë mirë në një kuptim. Atëherë, si mbas marrëveshjeve të bëra brenda aleancës, hapësirën ajrore shqiptare e mbrojnë aleatët tan italianët dhe grekët në një, le të themi, në një skedulim të caktuar. Dhe besomni, nuk është e nevojshme ne të disponojmë F-16 apo F-35, sepse... Do të ne kemi lëvizur nga pozicionet e mbrojtjes së sovranitetit, ne kemi një sovranitet territorial të mbikëqyrur, të kushtëzuar... Ne kemi një sovranitet, kur është e nevojshme, ne kemi sovranitetin që ka çdo vend i pavarur. Por kur është e nevojshme, shikohen rreziqe që vijnë nga ajri, apo objekte të cilat duhet të eskortohen apo situata ambigue të paknaqshme, le të përdorim këtë term, janë të gatshëm avionët që ngrihen në të pak. Ju them një shembull, Aviano është një aeroport ushtarak, nga i cili ngrihen avionët që eskortojnë apo ruajnë kufit tanë ajror ose hapësirën tonë ajrore, dhe besomni e bëjnë këtë brenda 6 minutave. Pra, është parë e panevojshme që Shqipëria të ketë avionat amigët e famshëm që kishte më parë, sigurisht edhe mund të dispononte, por ka një tjetër koncept të ruajtjes sot, duke qenë një vend i NATO-s, ka absolutisht të gjitha mundësitë edhe shanset për fitimet që ka dhe çdo vend tjetër anëtar i NATO-s kur flitet për ruajtjen e territorit shqiptar nga sulme eminente ose jo eminente apo jo. Besomni, asnjë vend anëtar i NATO-s nuk është në gjendje të ruaj kufit apo territorin e vet i vetëm. Në fakt, një ndër sloganet më kuptim plota në NATO është një për të gjithë, gjithë për një. Ju e keni parë fort mirë dhe jeni një vëzhgues i rëndësishëm i situatave ndërkombëtare, se si kanë mjaftuar vetëm dy avion, diçka më shumë se dy avion, për të futur botën në një turbulencë siç ishte ngjarja e 11 shtatorit të 2001-shit. Dhe kjo ka ndodhur në shtetin më të fuqishëm ushtarak, dhe sigurisht të shtetin më të rëndësishëm brenda aleancës, që është edhe Bashkuarat Amerikës. Është shumë konvencionale loja ushtarake sot në botë. Nuk është ajo klasikja që njohim ne, rreshto tanke edhe ecë përpara, si dikur. Jemi larguar shumë për kësaj.
Nuk duhet më tregosh, po diti në këtë sekond që flasim ne një sekret që shqiptarët nuk e din, shqiptarët ose të huajt, kush do qoftë, si me thënë, ata flenë rehat në botën e tyre të vogël, pandemike ose jo, si me thënë, po... Duhet të flenë rehat, se ka djem dhe vajza shumë bravo, forca armatosur, që vigjëlojnë që shqiptarët të flenë rehat, edhe në një sekret të vogël, edhe mund të di, se elbete. Okej. Shumë një certifikat sigurie të nivelit shumë të lartë. Mimi, dua që të të marrë një mendim, unë të thash ty që do të flasë për NATO, por nuk është më e fortë se unë për të pyetur për disa gjëra të rëndësishme, duke të patur parasysh që ti je, siç e thash edhe në fillim të introduksionit të intervistës, ti je një deputete që në opozitë ke patur, po dhe në pushtet, ndonjëherë, në momente të caktuara, ke patur një zë. Sepse më duk që ti bëre një tërheqje ushtarake, problematike, me humbje, kur the që në votimin e fundit në parlament, e bëre votimin kundër për shkak të syzeve, me gjithë respektin, po askush nuk e besoi. Vërtet, tashi, më jep një mendim, kanë qënë syzet, apo nuk do të aflasësht të njarje? Tani, nga në njëherë ju gazetarët pomponi lajme të cilat pasaj rezultojnë në fuska sapomi. Jo, nga njëherë, ne gjithmonë pompojmë lajme, ne punojmë për fake newsin. Si me dhenë, lajme të më të vërteta i ka qeveria. Jo, nga në njëherë, nga në njëherë. Më duhet të tiri këti opinion. Oke. Edhe gjukoni së kur qëfar keni kapur edhe pomponi këtë gjënë, edhe këshu që batuta i me lidhur me gjyslyket, sigurisht është batut që ka brunda dhe metaforë. Po për te i faktit nëse isha apo jo me gjyslyke, a ishte thjesht një lapsus. Nuk besoj që ju besoni që unë do të votoja kundër qeverisë time, aqë më tepër. Unë do të kërkoja që ti të votoje njerë kundër qeverisë tënde. Për mua do kështë qënë liberatore. Kryeve për do kështë qënë një... Imagino të votosh kundër qeverisë, të kesha të potencë. Ka ndodhur në botë vazhdimisht, me qëse zdo gjë ndodhë në botë për propaganda. Nuk ishte sens, sidomos në atë rast dhe për atë personat. Mirë, sa është numri i syzeve të tuaja, zonjë? Dhe e gjysëm. Oke. Jo, pas ka qërë problem si zë, shërtet, me dy e gjysë, nuk është një fakt relativisht të ronditës. Mimi, po e ndjek... Jo, të ronditës në shëntime, dy e gjysë më është... Në raport me votimin. Në të mjekët që është normale që dy e gjysë... Në raport me votimin, në raport me votimin, flasë. Po kryon një zhurmë shumë të madhe në gjarja me marveshjes për detin me Greqin. Tani, mbanë mëndë se si reaguam të gjithë kur... Në momentin e udheqjes qeveritare të Zotit Berisha, në atë kohë, ndodhën ato, ishe një shqecimi madhë, gjykata kushtetuese, kthim mbrapa një sens lirie në të folurin tonë, në raport me dashurinë për Shqipërinë, ata mund të mos të kenë pasur, dhe këta mund të mos të kenë pasur qëllimin që ti dhurojnë gjithmonë Greqisë. Po, ka ngjarje shumë të përbashkëta, ndërmjet të tjerash, mungesa transparencës. Marveshjet direkte ose të folura direkte kryeministrore midis kryeministrave, asnjëherë bërja e njohur e ngjarjes dhe dhënia e ides se Greqia pas ka të drejtën të përfitoj 12 milje, Shqipëria nuk ka të drejtë të përfitoj 12 milje. Në radhë parë, ju si ish ministre e mbrojtjes dhe si njëri rëndësishëm që ju kemi dërguar neve atje në NATO për të vendosur sa balanza të rëndësishme, ju, ti vetë, personalisht, se nuk mund të rritot pa të dhënë ti, se të kam miket vjetër dhe të dua fort, por ti vetë, e kupton për qëfar bëhet fjallë atje, dhe duhet të qojmë në Hagë, dhe duhet të trajtojmë si një gjarje parëndësishme, duhet të trajtojmë si një e drejtë greke, dhe duhet të ketë transparentës për këtë një gjarje? Antere, pyetjet janë shumë, mundohem të jem sa më transparente me ju dhe të ndaj me ju realisht atë që di, që në mendoj dhe që ndjej. E para, unë ju falenderoj gjithsesi për pyetjen që bëni, sepse e shikoj publikun që është i interesuar me shumë të drejt lidur me një çështje sensitive, si që është pikrisht kjo për cilin po flasim. E para, më lejo të them, Adi, që nuk ka ende një marveshje, sepse marveshja që ishte u hodh poshtë nga gjykata kushtetuese në vitin 2009 që është gabon.
që ishte ajo marrëveshja që ne kemi parë gjithë dhe për cilin unë dhe ju dhe shumë të tjerë kemi qenë kundër dhe kemi luftuar që të mbrim deri aty ku mbritëm, pra çuarja në gjykatën kushtetuese dhe hedhja në mënyrë unanime poshtë nga gjykata kushtetuese. Ajo ishte marrëveshje. Sot nuk ka një marrëveshje. Sepse që të ketë një marrëveshje, duhet të ketë ca negociata. Këto negociata fillojnë fillimisht me grupe ekspertësh, vim tek negociatat politike dhe negociatat politike bëhen kur strukturat të caktuara sipas ligjeve respektive të vendeve lejohen nga pozicionet caktuara që të mund të jenë përfaqësuesit e Shqipërisë në këto negociata. Thënë më ndryshe, duhet të ketë një autorizim nga presidenti i Republikës në rastin e Shqipërisë, ta autorizojë ministrin e jashtëm apo dikë tjetër në mënyrë që të përfaqësoj Shqipërinë dhe nga ana tjetër dhe përfaqësuesit respektiv për hyrjen në negociata. Domethënë ti thua që ky filtër është i mjaftueshëm që të mos ketë frikë të përgjithshme. Absolutisht, sot që flasim nuk ka marrëveshje. Nuk ekziston. Mimi, asnjëherë nuk ka marrëveshje derisa ka marrëveshje. Nuk ka marrëveshje, por në momentin që ka marrëveshje është e pakthyeshme. Ne po flasim për fazën kur s'ka marrëveshje akoma. Ajo për të cilin ne dim, ajo çka ne dim sot është fakti që meqense nuk jemi marrun vesh, nuk jemi marrun vesh me fqinjët. Nuk dim ku qëndron e drejta, ku qëndron 12 mijë shion e ku qëndron e tyre. Kemi menduar në mënyrë të drejtë, mendoj unë, gjykoj unë, që kjo mos marrëveshje për marrëveshje të mund të shkojë në një gjykatë superiore, e cila të mundsoj pranimin e ekspertëve tanë dhe të ekspertëve të shtetit fqinj për të pasur një marrëveshje finale të cilën do ta pranojnë të dyja palët. Më fal, ta sqarojmë sepse ka një rëndësi shumë të madhe këtu për të kuptuar një element, për cilin ne të dy nuk kemi juristë dhe nuk kemi detyrimin për të shkuar drejtë në temë, po ka një shqetësim edhe të ftuarit e mi këtu sot, po të ftuarit të gjithë programet televizive, njerëzit e zakonshëm, specialistët, të cilët janë ku flasin, ku nuk flasin, ka një shqetësim që qeveria shqiptare është nxituar për ta çuar në Hag. Haga është një filtër final, në qoftë se në Hag, për një arsye çfarëdo, ekspertët e Shqipërisë nuk mund që të bindin gjykatën e Hagës që ne pas kemi të drejtë të mbajmë 12 milje tona. Gjykata e Hagës jep është e detyruar të nxjerrë një nga dy vendet fituese, mund t'ia japi në mënyrë të pakthyeshme të drejtën Greqisë për t'i pasur ato 12 milje. Pra, në një kuptim, tha juristi Braçe sot, që ishte në studio, Shqipëria, duke ia çuar Hagës, e shuan të drejtën e saj për fazën përgatitore të diskutimit të marrëveshjes midis dy vendeve. Pra, e lan veten nga detyrimi për të qenë kompetent, të luftoj për 12 milet e veta dhe t'i qoj këti procesin një fazë filestare. Atëhere, a Shqipëria ka akoma kompetencë dhe njërës kompetent të cilët mund të bëjnë këtë gjë? Nga pikpamja teknike, Shqipëria ka vullnetin e mirë politik, nga pikpamja politike, me qeverinë që ka sot, për ta finalizuar këtë marrëveshje në favor të... Të lutem, më lejo të të bëj një pyetje shumë të mirëfillt që nuk do të mund të mos ta bënte asnjë gazetar në Shqipëri. Është kjo qeveri e interesuar të ketë 12 milje për Shqipërinë apo jo? Pra dëshiron kjo qeveri si e të fitoj ato 12 milje që i ka të vetat, gja që flasim, apo jo? Tashti juve po më bëni një pyetje që unë po e marë si pyetje retorike, që nuk ka nevoj për përgjigje, sepse nuk besoj që ju mendoni që kjo qeveri është një qeveri. Një pyetje të ngjashme, ishte interesuar qeveria e Zotit Berisha për t'i mbajtur ato 12 milje? Këtë duhet pyesni një qeveri e Zotit Berisha. Pse e bëri? Atëre, më lejo të pyes ty eksaktësisht, pse qeverisja e Zotit Rama po e bën këtë që po bën? Nuk po duket që po e bën për të mbajtur 12 milet, po e bën për të justifikuar
në të folurën e vetë që Greqia po i merr ato 12 milje. Po pse luftoi që ta çonte në gjykat kushtetuese 11 vjet më parë? Sepse ishte në opozit. Presioni i madh popullor ishte shumë i madh. Dhe kur je në opozit, është një mrekulli sepse zgjedh kauzat e drejta. Kur shkon në pushtet, harohen kauzat e drejta. Jo, është gabim. Qeveria e sotme ka akoma më shumë përgjegjësi, sepse mbat përgjegjësinë e kauzës së fituar 11 vjet më parë dhe mban dhe përgjegjësinë e kauzës që duhet të fitojë mbas 11 vjetësh. Pra, i është shtuar ndërkohë doza e përgjegjësisë. Dhe kjo e bën më prudente, më të kujdesshme, por as pak më të frigur dhe më të tërhequr që të shkojë në Hagë si i barabartë midis barabartëve, duke pasur të drejtën me vete. Çfarë do të ndodhë nëse Haga jep të drejtën Greqisë për 12 milje dhe ajo e Shqipërisë? Po pse duhet të mendojmë që duhet të japi Greqisë? Sepse Greqia është gjithmonë më e përgatitur se ne, se Shqipëria është gjithmonë e papërgatitur. Domethënë kjo është qeverisja më inkompetente që i ka humbur të gjithë betejat e mëdha. Le të kujtojmë zonjë 110 milionët që jemi të detyruar të paguajmë. Qeveria juaj ishte shumë e sigurt që do ta fitonte atë betejë. Humbi 110 milion, ka humbur disa miliona të tjerë, po humb gjithë betejat ndërkombëtare, shumë. Domethënë nuk më jep mua besimin që them që po ke shumë të drejtë, këtë herë ajo do fitojë. Më falni ju lutem për mungesën e entuziazmit. Jo, të lutem. Ju keni të drejtën tuaj të jeni ose jo entuziast, ndërsa unë kam të drejtën të jem më pak entuziaste sepse dua që të jem më saktë dhe drejt në atë që them. Okej. Dhe besoni, qeveria jo, në arenën ndërkombëtare, unë besoj që është në pozita të shëndosha. Ka një besoni, unë kam qenë shpesh herë prezent kur kryeministri ka qenë prezent në takime të ndryshme të niveleve të caktuara dhe besoj që e them këtë me bindje sepse nuk e kam e të dëgjuar, por e kam me të jetuar që Shqipëria vazhdojnë të rritet në komparisht ditë mbas dite, edhe e them këtë me krenari. Nuk do të ishte e mundur të mereshin gati 1.2 miliardë euro, grante dhe kredit buta në një moment të vështirë si që ishte i post-tërmetit nëse qeveria nuk do të kishte besimin apo kryeministri nuk do të kishte besimin e kancelerive ndërkombëtare. Edhe shumë gjëra të tjera. Nuk do të merrte president në OSBE-s, nuk do të tenton të Presidenca e OSBE-s është e detyrueshme, nërsa për borxhet njerëzit i duan borxhlin. Po kërkove borxh të japin të gjithë me shumë gëzim. Si më thën, me gjithë respektin. Për tjetër, se paraja duhet të jepet borxh që të krijoj para. Përndryshe nuk krijon dot para dhe borxhi nuk është në traditën tonë le të themi patriarkal, borxhi është një gjë e keqe. Prindit kanë thënë mos merrni borxhe më. Ndërsa në ekonominë e prindit. Do të thonë edhe borxhi u bë i mirë me qasjen e kësaj qeverie? Se borxhi në gjithë vendet e botës është i tmerrshëm. Ulja për borxhin është betejë e jashtëzakonshme. Jo. Një vend që mori borxhe e përparoi më shumë se ne, që ishte vend i fqinj që pastaj u shpërb. Ne thoshim po, ashtu ne. Okej. Okay. Po për arsye të tjera, po jo për arsye të borxhit. Dhe borxhin e ekonomiu po flisim me një ekonomiste, një ish bankiere. Mimi, ti si njohse e mbrojtjes, e territorit, e sovranitetit, ti mendon që kjo ngjarje i ka gjasat që të zgjidhet në favor të Shqipërisë. Dhe qasja është për këtë qëllim. Absolutisht, ne kemi ekspertizën e nevojshme dhe vullnetin politik për ta bërë këtë gjë. Okay. Besojmë. Okej. Okay. Do bëj një përpjekje serioze për të besuar. Patjetër. Tani dua të bëj një pyetje. Un personalisht i besoj Bledi Çuçit. Sepse me qasjen e tij personalisht dashamirë se ndaj të drejtës. Dhe me faktin që është një njeri pozitiv, që ka i ndjeshëm, që ka në thelb të përpjekjeve të ti interesin e shqiptarëve të zakonshëm, ani pse beteja për të marrë ministrin e brendshëm e bën më shumë të mençur kryeministrin që ja ngjeshi në një kuptim sipas këndvështrimit të përgjithshëm, se sa ati për ta marrë, pra unë i kuptoj diferencat, jam gati që ta mbështes ministrin e përshëm të Shqipërisë në këto muaj shumë të vështirë, kur ai do ketë një luftë shumë të madhe nga opozita, me të drejtë natyrisht, dhe ku detyra është si e Goliathit. Ndërkohë, për të gjithë ministrat në total, sot, që janë ndruar,
zonja e mbrojtjes ka shkuar ministrinë e jashtme dhe është kthyer një ministri shumë të rëndësishme, një nga personalitetet e rëndësishme, ishte kryeministri i qeverisë Rama gjithashtu. Sot ka patur një kritik nga Partia Demokratike, partia e opozitës, që ky është një lloj riciklimi pa merit, është një riciklim pa përmbajtje, është një riciklim pa rezultate. Që në një kuptim e çon gjithë diskutimin e këtyre muajve në një zonë jo domosdoshmërisht favorshme për kryeministrin sërish. Si e sheh ti këtë vendosje, këtë pozicionim? Bëhet kjo në një kuptim për ta bërë më populist mesazhin e qeverisjes apo këta njerëz si më thon, kemi detyrimin që t'i shohim një lloj dashamirësie në këto muaj të fundit? Kështu do kishit vepruar në opozitë ju? Qëllimi është i qartë, mendoi kryeministrit, e bën në qeverinë më politike. Edhe është e drejtë që të jetë kështu, më politike në prag zgjedhjesh. Kështu që janë rikthyer disa emra, siç më ju me të drejtë that, le të themi të majës së piramidës politike partijake, Parti Socialiste, janë rikthyer në qeveri dhe personat që janë bërë ministra ose kanë mbetur ministra janë personat që janë përgjithsisht drejtuesit politik të qarqeve, ndaj dhe e gjykoj krejtësisht normale që qeveria të kthehet në traditën e vetë të qenit një qeveri thellësisht politike, sidomos në prag në një vit sjellor siç është viti që vjen. Kështu që e gjykoj krejt normale këtë lëvizje. Okej. Të uroj shumë sukses. Go girl, do kishin thënë të gjithë. Shko atje në asamblenë e NATO-s edhe trego se që ushtrinë jo e kemi ashtu si e kemi, po shpirtin e kemi luftarak për të mirën e vendit. Jo, tregoj shumë gjëra atje, ndaj edhe spikate, jam spikatur besoj. Natyrisht. Shumë sukses, shumë fat, falë familjes dhe qofsh mirë. Faleminderit, unë ju uroj më të mirën, një vit shumë të bardhë dhe gjithë të mirën për ju, edhe respekte për punën që bën, edhe për transparencën që tregon, edhe profesionalizmin që tregon në një profesion që sot është bën shumë diskutim, siç është ai i gazetarit. Faleminderit shumë Mimi.